Këtë të pyetja, selam aleikum, kam bërë një mëkat shumë të madh dhe jam penduar, ama ende nuk po muj me fal veten se e di që Allahu nuk do të më fal me këtë përshtypje kam. Kam frikë shumë të madhe, lutem të më vëzëni, jam bet bëj ibadet, kërkoj falen nga Allahu dhe di se nuk e merite falen e ti, ama kam nevoj shumë për falen Allahu, ti lutem të më vëzëni. Nuk bërë me thamë se Allahu nuk të falen, nuk më falen Allahu, nuk merite falen Allahu, nuk bërë me thamë. Më thonë se di që Allah nuk më falë, kjo është keqë, më falë, por kjo keqë. Po dhe më thonë, unë e di që Allah më falë, kështu të më thonë, unë e di që Allah më falë. Unë e di që Allah më falë. E tani, andan asë dënë e punë e ti, por unë e di që aju më falë, pra komën si më falë, rahmetin e ka të madhë, ka njerë që bëjnë gjëronë halema shumë, unë nështë ta nuk e mëritaj, se mi legë, jem gjënasarë, por prapa ishte rahmet gjë i madhë pëshire, ka shumë të madhë. Për të Allah ka thënë, la të kënatu me rahmetillah. Inë Allah e këfirë dhënubë e gjemian, inë nëhu vë në gafur rahimë se hopë. Në shpresat në rahmetin e Zotit, sepse Allah i falë të hërë në gjenahët, ajo është falës dhe është i më shërë shumë. Më si hopë shpresat të Allah i madhru. Vetë shpresat të Zotit është i badet në veti. Vetë shpresat. Qysh është mëkatë si mëkatë, është gjëna, apo s'po dish me thonë, veç presa në anën tjetër është sevap të Zotit. Apo, në anën tjetër, qysh është për gjënoha më të mëdha pesimizmi, me qenë pesimist në dinë. Allah, nuk e dëmë pesimizmi. Me thonë, më Zotit nuk më falë, është mëkatë. Me thonë, se Zotit mu, s'ka më si më falë, është mëkatë. Por, me pas shpres, ve shpres është i badet, se një kush përsën t'i kanë të me thonë me ndonë mirë për te. Allahu, dënë që robi i ti të me ndonë mirë për te. Për atë Allah ka thonë, në hadith këtë si, ene, ajnde, hësni dhënë një abdibi, on, jam aty ku me ndonë robi jam mirë ndaj meje. Pra, ti mërë të nështa, ti honë, mërëtojmë dënim, mërëtojmë me gurë me elë që Zotë i për qilët. Por, të thohë, mirë, kush më dënën mu Zotë? Po Zotë, është i madhë, është i mëshirëshëm, është falës. Zotë, ma shumë e dënë faljen, se sa hidhërimin. Zotë, rahmeti ti, është para dënimi tina. Zotë, sa njeri unë ka falë, e sa gjënahat më dha, kanë bo njerëzët, prej fillimit, historisë, njerëzimit, e Zoti ka falë, po dhe më falaj, të barëk e vëtala. E dënë Allahu, njërin që ka shpresë, në Allahu në Zotë qëllë.